Në Gatimin si organizuam debatën vlet të qershor në sedinë e Partisë Demokratike të Shqipërisë me aleat të saj të opozitës morën një vendim të krijohen aleanca qytetare në të gjithë Shqipërinë dhe në nivele bashkiake, në nivele qarkut. Kështu që edhe aleanca opozitare sot është në mbështetje të krijimit të aleancës qytetare nga partitë e opozitës, nga Partia Demokratike, LSI-ja, Republikane, Agrare, të gjithë DGK-ja, të gjithë partitë aleuate të saj. Pasi ky kryeministër theu ligjit që presidenti i Republikës mori vendim në anullimin e datës 30 qershor të zgjedhjeve. Pasi ishte i drejtë dënimi i presidentit, e pavi shumë mirë që vendi është duke shkuar në një katastrofë dhe duke u degraduar, kështu si ai vendosi të shtyjë datën e zgjedhjeve në një datë tjetër. Kështu si të gjithë partitë e aleancës demokratike janë në mbështetje të krijimit të bashkëpunimit me aleancën qytetare për mbrojtjen e demokracisë, pasi ky kryeministër do të takojë vendin mbrapa, do të takojë vendin me një vend diktatorial. Kështu që të gjithë qytetarët janë të dishur se çfarë është duke gatuar ky kryeministër në këtë periudhë kohë, pasi ai do ta marrë pushtetin me çdo kusht, do ta marrë nëpërmjet policisë, nëpërmjet gjykatës, nëpërmjet gjitha levave që ai ka tashmë, ai ka për të gjitha dhe janë të ndjeshëm të gjithë qytetarët, të gjitha mediat, jo kombëtare, por edhe nërkombëtare, se ky kryeministër ka për të gjithë pushtetet dhe do ta marrë me çdo kusht. Pasi mënyrë tjetër nuk ka për të qëndruar në drejtimin e kësaj qeverie. Dhe a mundi cili në tjetër roli i kësaj dhe aleancë krijuar, pra çfarë orientime që keni marrë me këtë në qendër, cili në tjetër roli? Roli i Partisë Demokratike më lehtë kësaj është në mbështetje të aleancës popullore për mbrojtjen e demokracisë. Pasi shihet se demokracia është në rrezik dhe kjo është një ndër detyrat kryesore të aleancës dhe të opozitës në vazhdim. Vazhdim fushatën elektorale, zotë Rama, për te të ndërratave, shojnë kandidatët për kërëtar bashkije që zhvillojnë takime, janë vendosur të votojnë në të vetë që shohë. Si dhe të ndalohet kjo da, ju shqetson të fakt? Faktikisht për të parandaluar këtë fakt, si zotë Rama vazhdojnë në fushatën në shdo qytet të Shqipërisë, a i nuk e di që po gjenë të forcë, pasi ju e këni pa në përmjet medjave, që në një demokraci, në një vend demokrat, të dy javë, tre javë para datës së zgjedhjeve, të shoqërohet me forcat e FNSH-s, me forcat e policisë, me nga 1000 forca për të prezantuar kryetar të bashkive, është një diçka absurde që nuk ndodh në asnjë vend demokrat të botës, dhe ku ka demokraci në cilin do vend të botës, nuk mund të ndodhë një diçka e tillë të hysh në zgjedhje me protesta të vazhdueshme, të një pasnjëshme, në rrëmë kontar dhe në lokale, është diçka e pa mundur, por aje din se në shkuar në të më të vazhdoj. Por aje ban njerë që në këtë prejnë kohet të frenoj fushatën e ti dhe të t'i bindet ligjit, t'i bindet gëndimit të presidentit, pasi nëse dyrjet aje ka bezulluar gjykatën kushtetuese, ka pengon gjykatën e lartë dhe nuk ka në dorë të marrë masa nga i presidentit dhe nuk ka në dorë të gjykatën e zgjedhjeve atë datë që është caktuar, pasi është kompetencë e presidentit të caktojë datën e zgjedhjeve dhe jo e kryeministrit. Që si ai me këta probleme që është duke krijuar, ai vetëm thjesht është duke thelluar krizën dhe është duke krijuar gjithnjë më shumë porrëtie ndaj gjithë qytetarëve, jo vetëm të opozitës, por edhe pjesës tjetër të qytetarëve, edhe pjesës së muaj të elektoratit të tij, pasi të gjithë statistikat, si në orë komunikamit të përmjet medjeve, edhe ju normalisht të tikni njek, të gjithë statistikat, thojnë që presidenti ka të drejtë 70%, 75% për presidenti ka të drejt për anullimin e zgjedhjeve, kurse 24%, 25% javin të drejt
kryeministit, domethënë 24% ose 20% janë thjesht pjesa e oligarkëve që ai ka të kopën ose administrata që ai drejton. Kryeministit ose ka në kopën e stues. Në pjesa e oligarkëve. Si ka qenë përgjigjja juaj? Kryeministri thotë ka më pak protesta, unë nuk e di se si ka pa ose si ka matë pjesmarësit protestuesit në protestat kombëtare, por që në vitin 1991, i kanë kanë organizimit e para, kur kundër regjimit komunist, të lloj protestash nuk janë parë ndonjëherë, më shi kanë kalu 1.100-1.150 protestues në Tiranë, protestën e fundit marë kombëtare. Këtë e ka pa jo Shqipnia, por këtë e ka pa e gjithë bota, dhe kjo është shqetësimi madh. Edhe më ramë në një emision, ku ka një analizë, një prej ministrave të kabinetit Rama, tha si ma shumë kishte protestues në Librasht, se sa në protestën kombëtare, por është një diçka krejt e pasa, pasi. Rama shihet shumë mirë, duke ndisht në sportat e tia, si kur tjenë të shku me pushtu vendet, me të bërë presion në forcat e fenëshojës dhe policisë, që si është një diçka e pa besushme në ndaj atë në sektorit. Janë bëha karasime prej gazetarëve, prej kamarmanëve, denzia, protestuzve, pjesmatë e atyne, ka rrasa si ata zjallin në për televizora, kalimtarë 2 orë ose 3 orë për para, por nuk zjallin në kravallet. Dhe kjo është një diçka si a i mënohet me të gjithdo mënyrë, pasi a i ka kapë dhe shumë prej televizorave, kontore, i ka kapë, edhe janë të vjetëru, i përdorë vetë si dhe nejtë, por ata televizora si i shohin faktike, protestat e fundit janë protestat më të mëdha që janë organizuar ndër të gjithë subjektet politike në protestat kombëtare.